Sinqerisht, ti e din, Arben, që unë nuk muj me i bajt gënjeshtrat publike për një diçka që kam qenë dëshmitar. E ki parasysh, Po. Me Hona dhe Sami Lushtaku, në kohën e qeverisës së Bekim Jasharit, kanë bë opozit bashkë. Nuk ja kanë votu buxhetin Bekim Jasharit, se kanë votu parkun e biznesit Marin, e një mori projektesh tjera. Pra kanë qenë në koordinim me Sami Lushtakën kundër Bekim Jasharit. Me Hani, fal, me Hona, Hysnia. Dhe me shfrytzu mediumin e juj, me kriju opinion të rënd, personalisht për mu është tërësisht të papranueshme, sepse me thonë një të vërtet nuk më kish bo përshtypje, po me rrejt për një diçka që unë kam qenë prezent, e blen është e papranueshme dhe si tillë, për membre nuk duhet bashkë m'ja vleju le të i biri piprës ai. Ramiz, tash, për çështje të lajmit, okay?